Dega Libaniane Organizatës së Shtetit Islamik konfirmoi se kishte ekzekutuar dy gazetar tunizian që kishin rezultuar të zhdukur në Libi që prej muajit shtator, një njoftim që kanë gjallur frikë në Tunizi. Në një komunikat që përmbante fotot e Sofien Korruabi dhe Nahdir Ktari, publikuar në forumet gjihadiste, grupi konfirmon se kishte aplikuar ligjin Allah kundër tyre. Autenticiteti i imazheve nuk është mundur të verifikohet nga burime të pavarura, dhe Ministria e Brendshme Tuniziane nuk ka qenë në gjendje ta konfirmojë më njëherë këtë informacion.